Të dashur shqiptar, kam një pyetje të jashtëzakonshme për ju, dhe është e tillë. A është epiri me origjinë greke apo ilire? Duket një pyetje thjeshtë, të gjithë thonë që është me origjinë greke, por që të gjendet origjina e saktë e emrit të epirit duhet gjurmuar thellë në antikitet, sepse kemi të bëjmë me një krim gjuhësor që nuk është parë ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Deri tani, krimet që janë bërë krimet e shfarosjes kundër ilirëve që janë dokumentuar që nga lashtësia me hyrjen e kolonive greke në Epidamnus, Durrës dhe Lisus në Lezhë. Ekzistenca këtyre kolonive lidhet me faktin që fiset ilire ishin në grindje me njëra tjetrën dhe ftuan grekët në dasitë e tyre që kishin dhe grekët e shfrytëzuan këtë për të ngritur kolonitë e tyre në Iliri. Kjo dihet. Pushtimet e Greqisë në tokat ilire janë parë në mënyrë skeptik nga historianët dhe janë cilësuar si sjellja e qytetërimit në Iliri. Po e vërteta është që qytetërimi ka lindur në Iliri dhe jo në Greqi, por qytetërimi ilir erdhi dhe u zbe që nga vitet 1200 para erës sonë me rënjen e perandorisë hitite dhe deri në vitet 800 para erës sonë me hyrjen e fisëve dorike në Iliri dhe pastaj në Greqi. Pra, në fillim ka lulëzuar qytetërimi në Dardani dhe pastaj me rënjen e epokës së bronzit dhe me lindjen e epokës së hekurit fillojnë nga vitet 800 para erës sonë deri në vitet 600 para erës sonë të lulëzonte qytetërimi Helen. Pra, qytetërimi Helen është një qytetërim më i ri se sa i Ilir. Kjo është e padiskutueshme. Pra, pushtimi i tokave ilire nga kolonistët grek solli jo vetëm ndryshime demografike, por ashtu edhe ndryshime gjuhësore. Pushtimi i tokave ilire nga kolonistët grek nuk është diçka e re, të gjithë e dinë këtë gjë. Dhe Iliria është pushtuar 34 herë që nga vitet 1200 para erës sonë deri në ditët e sotme, prandaj pushtimi grek nuk solli ndonjë risi, ndonjë ndryshim të jashtëzakonshëm. Përveç faktit që ata emrat ilir i kthyen në emra grek, të njëjtën gjë kanë bërë edhe pushtuesit slav. Emrat ilir i kthyen dhe i përkthyen në gjuhët slave më vonë, mbas ardhjes së tyre në Ballkan. Megjithatë, gjuhëtarët grek bën diçka tjetër më të shëmtuar, diçka që nuk është hasur gjikundi në botë, krim etimologjik. Dhe çfarë bën autorët grek? Filluan jo vetëm që t'i përkthenin emrat i lirë në gjuhën e tyre, por gjithashtu, emrat që sollën ata në Iliri ishin të ngjashëm me emrat i lirë. Pra ishte një filozofi shumë e stërholluar, një teknik shumë dinake, për ta menjanuar origjinën ilire të toponimeve ilire, ata krijuan toponime që quhen homonime, fjalë me shqiptim ose me shkrim të ngjashëm, por me burim të ndryshëm etimologjik. Këtë gjë që kanë bërë grekët me ilirët, ata kanë bërë edhe me kombe dhe popuj të tjerë, për shembull e kanë bërë në Maltë. Emri Maltës vjen nga Melqart, që do thotë në gjuhën kartagjenase mbreti i qytetit. Por ata e kthyen në Melita, në Mjalt, që është edhe në Ilirisht, për fat keq, edhe ne kemi marrë pjesë në këtë akt të grekërve, dhe e kthyem emrin Melqart në Mjalt, e shkurtuam. Grekët e morën si Melita. Pra edhe ne kemi bërë gjëra të tilla bashkë me grekët. Po ashtu emrin Piramid, që grekët thon vjen nga fjala grur në greqisht, është në fakt me origjinë egjiptiane, sepse piramida ishte një ndërtesë e ndërtuar nga egjiptianët dhe jo nga grekët, por ato thonë që emri piramid vjen nga emri ëmbëlsirës prej miellit të grurit në greqisht. Gjithashtu grekët thonë që emri i ulqinit, i cili të gjithë dinë që vjen nga emri i ujkut dhe i ulkonjës, në fakt ulqini është një emër femëror në ilirisht që do thotë ulkonj. Ata thonë që vjen nga emri kolkis, që gjendet në Kaukaz, dhe prej këndej ka ardhur ideja që shqiptarët kanë ardhur gjoja nga Kaukazi, gjë që s'është e vërtet. Ne jemi autokton në tokat tona dhe kjo dallohet me toponimet e gjuhës shqipe në tokat shqiptare, gjithashtu gjuha shqipe dhe gjuha greke kanë të përbashkë këta 600 fjalë. Më shumë se sa ka shqipja me greqishtën fjalë të përbashkë, këta nuk ka asnjë gjuhë tjetër indo-europiane. Pra,
fakti që gjuha shqipe dhe gjuha greke janë gjuhë motra, dihet sepse janë gjuhë indo-europiane, po gjuha greke dhe gjuha shqipe janë më afër njëra tjetrës se çdo gjuhë tjetër indo-europiane me greqishtën. Pra shqipja dhe gjuha greke janë gjuhë motra. Dyshimet për krimet e grekërve ndaj ilirëve më lindën kur lexova se Plini, autor grek, thotë që lumi Apsos, që është lumë që sot quhet Seman, që ka me origjinë gjuhën kelte albane, Apsos, që do thotë uj, Apia, uj. Plini thotë që është gabim drejt shkrimi autorëve grek, dhe gjoja Apsos vjen nga një gabim shtypi ose gabim shkrimi dorës prej emrit Aos ose Vjosa, që ato thonë vjen nga greqishtja, po nuk vjen nga greqishtja, vjen nga gjuha fenikase, edhe emri Vjos, Aos. Pra Plini ka gënyer dy herë për emrin Aos që nuk vjen nga greqishtja dhe për emrin Apsos që thotë është gabim i emrit Aos. Dhe këtu filluan dyshimet e mia. Fillova të interesohesha. Tashi Plini është shumë i zemëruar me veten e tij dhe me grekët sepse emri Apia që do thotë ujë në ilirisht është emri Poseidonit që ka kuptimin mes Apia në mes të ujrave. Dhe nuk gjendet në greqisht, pra Poseidoni si koncept ka lindur si perëndi Ilire, dhe jo greke. Mirë po Poseidoni ishte mbrojtësi i Athinës. Fillimisht Athina ju kushtua Poseidoni dhe të mohosh origjinën greke të perëndisë së ujit, do me thonë që edhe Athina na del qytet Ilir, por këtë do të shikojmë më vonë. Gjëja tjetër që nuk i përshtatesh të autorve grek ishte fakti që emri Apia gjendet kudo. Gjendet në të gjitha rajonet e Greqisë, si emër uj, emër lumi. Është origjina e emrit të Kosovës në Dardani, Apia, pjesa e dytë e emrit të Kosovës. Po ashtu gjendet në Thraki, në Rumani, që atëherë quhej Dakia, emri i ujkut në rumanisht. Pra, si që shikoni, Plini nuk e dinte që gjuha shqipe ose ilire, gjuha rumune ose e dakis dhe gjuha thrakase ishin gjuhë motra të lindura nga një burim i vetëm indo-europian. Për fatin tonë të mirë, kjo ide nuk ka ardhur nga greqishtja, nga autorët grek, por nga autorët Babilonas, të cilët parët thanë që gjuhët kanë ardhur nga një burim i vetëm. Dhe ata e gjetën këtë nga fakti që gjuha perse ishte shumë ngjashme me gjuhën hitite dhe me gjuhën e Indisë vjetër. Ky zbulim është bërë në Babiloni për herë të parë dhe prej këtij zbulimi gjuhësor lindi dhe ideja që ekziston një perëndi vetme, një zot i vetëm që krijoi të gjitha gjuhët në fillim fare. Pra nga ideja e origjinës së përbashkët fjalëve hitite, të Indisë vjetër dhe të persishtes, autorët Babilonas tanë, po me siguri atëherë ka ekzistuar një perëndie vetme. Pra Zoti si një perëndie vetme ka lindur si një koncept gjuhësor. Pastaj u bë koncept fetar më vonë. Mirë po fjala Apia mungon komplet në gjuhën greke. Ashtu ka ndodhur që kjo ka qenë një fjalë tabu në greqisht dhe ata nuk e kanë përdorur. Jo se ata nuk e kanë patur në fjalorin e tyre, po për faktin që fjalët tabu nganjëherë nuk përdoren nga një gjuhë tjetër indo-europiane. Pra greqishtja është vetmja gjuhë ku fjala apa, apia, uj nuk përdoret. Fare, nuk gjendet, është fjalë tabu e ndaluar. Pra asnjë toponim me fjalën apa, apia nuk ekziston në greqisht. Janë të gjithë toponime ilire. Kjo ndoshta edhe për faktin që fiset dorike hynë shumë vonë në Greqi, në shekullin e 8 para rëson. Ndërkohë që Greqia, qytetërimi Mikenas, ishte ndërtuar nga Ilir. Pra, ndoshta edhe ky është fakti që në greqisht mungon fjala Apia. Dhe tani rrënja apa, apia, jo vetëm që është rrënja e të gjitha fjalëve lumë në Greqi, në Thraki, në Daci, Rumani dhe në Shqipëri, Iliri, por kjo fjalë fillon dhe bëhet fjalë bregdet në armenisht dhe në gjuhët gjermanike. Po ashtu edhe është origjina e fjalës lumë në shumë gjuhë gjermanike, në lituanisht e gjithashtu një gjuhë baltike, slave. Pra, gjuhët satem dhe gjuhët kentum bashkohen në këtë moment dhe përdorin fjalën apia të ilirishtes si
origjinën e fjalës uj dhe origjinën e emrit të Poseidonit, perëndisë ujit. Kjo grekerve nuk u vjen fare për shtat, dhe ata e bëjnë fjalën Epir me kuptimin kontinent. Për fatin ton të mirë, fjala Epir ose Apir në dialektin dorik nuk ka të bëjë fare me fjalën det në dialektet greke. Ata nuk e kanë idenë fare që fjala Epir lidhet me bregdetin, me ujin, por në gjuhët greke, në dialektet greke, fjala Epir ka kuptimin kontinent. Pra, pjesa e brendshme e tokës, mbas bregdetit. Kjo ka ndodhur se fjala apia uj mungon fare në greqisht. Dhe tani grekët, duke qenë inferior ndaj ilirëve dhe për t'u barazuar me ta, e nxjerrin fjalën apir ose epir si bashkangjitje të pjesës së trajtës së shquar he ose ha në dialektin dorik, plus peiros, që do të thotë në anën tjetër të bregut. Pra kjo është një bashkangjitje e trajtës së shquar me emrin, gjë që nuk ka ndodhur kur në greqisht, po ka ndodhur në ilirisht. Pra edhe sikur kjo të ishte bashkangjitje nyjes me emrin, prap na del fjalë ilire, fjala epir. Sido që ta sjellësh. Pra ata duke përpjekur që ta largojnë fjalën epir nga kuptimi i ujit, prap kanë dalë në një territor gjuhësor të gjuhës shqipe që bashkangjit trajtën e shquar me emrin. E vërteta është që rrënja fundore në fjalën epir quhet formant një gjuhësi ose prapashtes, dhe ajo gjendet për fat mirë si në në gjuhën armene dhe r në gjuhët gjermanike, me kuptimin bregdet. Ndërkohë që epir është vetëm kontinent në greqisht. Pra nuk ka të bëjë fare me ujin. Tani unë do t'ju sjell një film të shkurtër ku e kam shënuar me ngjyrë të verdhë të gjitha fjalët me origjinë ilire në gjuhët indo-europiane, dhe për fat mirë, fjala epir është gjendur në dialektin sicilian, ku atje ishte Kak-Upirus, Kak-Upirus, me kuptimin ujra të këqija. Kjo fjalë është ngurcuar gjithashtu në gjuhën lituaneze, Kak-Apis, Kak-Upis, që do të thotë gjithashtu uj keq, uj i rrezikshëm, uj ku mund të humbësh jetën. Fjala apia është gjendur në të gjitha gjuhët, edhe në indishtën e vjetër, në gjuhën persiane, por mungon vetëm në greqisht. Me siguri kjo ishte fjalë tabu, prandaj ka ndodhur një gjë e tillë, sepse kjo fjalë gjendej si toponim në Greqi përpara se sa të futeshin fiset greke dorike në shekullin e 8 para rëson si pushtues në Greqi dhe të rëzonin qytetërimin Mikenas, Ilir. Edhe njëherë, gjuha greke dhe gjuha shqipe janë gjuhë motra. Por fakti që fjala apia mungon në greqisht komplet, nuk do të thotë asgjë. Kjo nuk tregon që Greqia është Iliri dhe grekët nuk kanë vend në Greqi dhe ato duhet t'i degdisim diku nga një zonë imaginare nga kanë ardhur, për shembull nga Kaukazi, sepse aty janë gjetur gjithashtu edhe toponimet greke, jo ilire shqiptare. Pra me qënë se kolkis është fjalë që lidhet me greqishtën dhe s'ka të bëj fare me ulqinin që është ulkonj, dhe fjala epir që nuk lidhet me kontinent, po me fjalën apia uj, dhe emrat e lumenjve në Greqi, kjo të regon që grekët kanë hyrë shumë vonë. Pra është i pa më hushëm fakti që grekët janë vlezrit tanë, këtë ne e dim. Ne themi kështu, Greqia dhe Iliria është tokë e shenjtë, tokë indo-europiane, është toka ku gjendet frekuenca më e madhe ndryshimeve fonetike që kanë ndodhur në të gjitha gjuhët indo-europiane dhe thesari më i madh fonetik. Dhe kjo tregon që në kufirin midis Greqisë dhe Iliris, ku kanë ndodhur këto ndryshime thelbësore që u pasqyrën në të gjitha gjuhët e tjera indo-europiane, ky është dhe burimi ose epiqendra e këtij tërmeti indo-europian. Pra, nga ky rajon kanë ardhur indo-europianët. Dhe kjo është logjike sepse koha në të cilën ne e mendojmë migracionet indo-europiane ka ndodhur në një kohë kur ishte akoma koha shumë e ftohtë, klima ishte shumë e ftohtë dhe nuk mund të dilte qytetërimi indo-europian nga fushat e Ukrainës dhe të Rusis, nga stepat e Rusis, sepse ato ishin të mbuluara me akuj atëhere. Indo-europianet kanë ardhur nga Mesdheu dhe janë përhapur
në Europën qendrore dhe pastaj në Azi. Këtë e kupton çdo njeri që merr vesh nga gjeografia. Fakte gjuhësore gjithashtu e mbështesin këtë ide që popujt indo-europian kanë lindur në pelgun e Mesdheut, sepse këtu janë vërejtur ndryshimet fonetike që u pasqyrojnë pastaj në të gjitha gjuhët indo-europiane. Nuk kanë lindur ndryshimet fonetike në gjuhën sanskrite, por në ilirisht dhe në greqisht. Pra, konkluzioni është që këtu është dhe epiqendra e gjuhëve indo-europiane. Edhe njëherë, gjuha shqipe dhe gjuha greke janë gjuhët motra, gjuhët më të afërta me njëra tjetrën sesa çdo gjuhë tjetër e krahasuar me greqishten. Por fakti që emri i Epirit është me një etimologji të dyfishtë, tregon për një krim etimologjik që nuk është hasur asnjëherë në historinë e botës. Tani meqense grekët e kanë bërë këtë gjë me babilonasit, me gjuhën egjiptiane, me kulturën egjiptiane, me gjuhën semite, për shembull, fjala Jezus, që do thotë djalë në greqisht, në fakt vjen nga Jashua, që do thotë shpresë në gjuhët semite. Pra, grekët e kanë bërë këtë gjë edhe me popuj të tjerë. Po sidomos me ilirët, në mënyrë sistematike, këtë e kanë bërë der në atë shkallë sa që shqiptarët janë neveritur nga fjalët ilire, dhe kjo është arsyeja kryesore që në gjuhën shqipe nuk ka fjalë ilire. Shqiptarëve ju vinte në dot kur dëgjonin që fjalët ilire janë gabime drejtshkrimore të greqishtes. Dhe pastaj ata vendosën mos i përdorin më. Ju vinte në veri. Pra na ka dal vetja qefit nga fjalët ilire dhe duhet i fusim prapë në gjuhën shqipe. Ato janë fjalët tona dhe fjala epir vjen nga fjala apia që do të thotë ujë dhe epir do të thotë bregdet në ilirisht dhe nuk ka lidhje fare me bashkangjitjen e nyjes së trajtës së shquar me një ndajfolje në greqisht. Fjala epir nuk etimologjizohet në greqisht, nuk ka kuptim në greqisht, ka kuptim vetëm në ilirisht. Mirë po tani kjo fjalë është deformuar në gjuhën greke, do më thënë, pra nuk ka mundësi që të vi fjala epeiros nga fjala uj në ilirisht, sepse është deformuar tashmë. Dhe më mira do të ishte të mos përdoj fare ose të përdoj varianti që është gjendur në Sicili, upir ose ypir. Gjithashtu kjo fjalë gjendet edhe në Traki, ypis. Pra ato përdorin fjalën y ose u në vend të fjalës apia që përdorej në ilirisht. Por kjo nuk do të thot asgjë, ndryshimi as në os dhe pastaj në u dhe y është i natyrshëm. Pra në ilirisht kjo ishte apir, apia ishte fjala uj dhe rrëja fundore është formant që gjendet në gjuhët indo-europiane si zgjerimi fjalës dhe nuk ka lidhje fare me ndajfoljet në gjuhët greke, siç pretendojnë ata. Tani meqense është fjalë e ndotur në greqisht, është fjalë me etimologji të dyfisht, ne kemi të drejtë vetëm që të denoncojmë greket për këtë që kanë bërë, për këtë akt të shëmtuar që ta marrë vesh e gjithë bota, dhe të tregojmë gjithashtu akte të ngjashme që ka bërë greqishtja me gjuhën egjiptiane, me gjuhën babilonase, me gjuhën e kartagjenës. Pra ata kanë bërë këtë në mënyrë sistematike, jo vetëm ne, atëherë bota do ta kuptoj dhe do na përkrahin neve për këtë që kanë bërë grekët në këtë gjyq, si me thënë, historik, pa precedens, dhe me qenë se grekët këtë kanë bërë në mënyrë sistematike, atëherë ky është një akt i dënueshëm. Tani ju duhet ta shihni filmin me vëmendje, sepse është një film shkencor në fund që unë do prezantoj me shkronja të verdha të gjitha toponimet greke me origjinë ilire. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar dhe duhet jeni krenar që Epiri është me origjinë ilire dhe emri ishte Apir ose Ypir dhe jo Epeiros siç thon gjuhëtarët grek. Ju faleminderit shumë dhe miru pafshim.